Rikthehemi në Scan Insider, na është bashkuar në studio kolegja Georgina Deda, drejtuese e Scan Intel, për të bërë një analizë atë që shumë shpesh përgjatë 2 viteve të fundit, kur kemi pasur këtë rritje të ndjeshme të çmimeve të apartamenteve, është bërë edhe më ndjeshme tek familjet, tek ata që duan të blejnë një apartament, qoftë me kredi apo me kursimet e tyre. Georgina, ke bërë një analizë sa vite i duhen një çifti për të blerë një apartament? Përshëndetje Angelo, faleminderit për ftesën. Patjetër që ne dëgjojmë nga dita në ditë për çmimet, për sipërfaqet që po ndërtohen dita ditës dhe ndoshta në termat përgjithshëm qytetarëve të thjeshtë ju duket pak utopike si gjë ose nuk arrin të kuptojnë mirë termat, kështu që ne gjithmonë përpiqemi për të qenë sa më pranë qytetarëve me studime shumë thjeshtzuara për t'i bërë ata të kuptojnë se si lidhet ekonomia drejt përse drejti me xhepat e tyre. Në lidhje me pronat, patjetër që Scan Intel erdhi me një analizë sa vite i duan një çifti për të blerë një apartament, patjetër duke përdorur edhe kështu duket si një e pamundur për ta blerë një shtëpi për shumë kënd, por me analizë del që mund ta blejnë. Në fakt ndoshta deri në fund të analizës shumë televizionistë do na dëgjojnë në këtë moment do të thonë që okay, është e pamundur. Duan shumë vite për ta bler, por gjithsesi le të shkojmë përgjatë grafikut për ta treguar, për ta treguar në mënyrë më thjeshtë. Patjetër që kjo është një nga ato llogaritje që ne në mënyrë klasike në Scan Intel quajmë lapse me letër. Atëherë, çfarë indikatorësh kemi marr për të dalë në përfundim të kësaj analize Angelo? Patjetër që kemi marr pagën mesatare mujore neto dhe kemi llogaritur të ardhurat mesatare që ka një individ që mund të arritë të grumbullojë një individ përgjatë një viti. Pra, ti ke marrë në llogari pagën mesatare bruto dhe i ke hequr më pas tatimin mbi të ardhurat personale, kontributet shoqërore dhe shëndetësore dhe del 57.646. Po, del 57.646 lekë sipas publikimit të Institutit të Statistikave mbi pagat për tremujorin e dytë të këtij viti. Kemi përdorur kalkulatorin e pagës që gjendet në faqen e Scan për të dalë në këtë përfundim dhe del pra që mesatarisht një shqiptar paguhet 57.646 lekë. Çka do thotë se për gjatë një viti të ardhurat mesatare të këtij individi janë 691.752 lekë. Pra gati 7 milion lekë që i derdhen në bank, gjithmonë pjesa bank. Neto flas. Po, gjithmonë pjesa neto. Sipas Bankës Botërore, thuhet që një individ arrin të kursejë rreth 30% të ardhurave. Arrin të kursej apo mund të kursej deri në 30%? Nëse do ishte një person sikur unë që i cënon që gjithkohës kursimet, patjetër që nuk arrin të kursej, por le të marrim gjithmonë, le të kemi atë skenarin pozitiv. Le të themi që ky person arrin të kursej 30% të dardhurave. Është motivuar, ka thënë do të blejë një shtëpi, do të blejë një shtëpi, është rigoroz me kursimet e tij dhe nuk i prek ato. Pra jemi në këtë rast. Atëherë, 30% të ardhurave, pra të 691.752 lek, janë 207.525 lek. Pra ky 30%, që pra kaq mund të arrijë të kursej një individ për gjatë gjithë vitit. 2.070.000 lekë me synimin që do blejnë një shtëpi, por nga këto kursime nuk duhet i prekësh, që në të kundër do shkonin për të blerë iPhone-in e fundit, për të blerë një makinë, do duhet që të privohesh nga këto gjëra që ti do të blije me kursim. Por në të kundër do rriteshin dhe vitet më pas për të kursyer në mënyrë që të arrinë në ato synime përfundimtare që ato kanë, gjithmonë nëse duan të blejnë një apartament. Doja të theksoj që 30%. Edhe në qoftë se ne do të Scan Intel ka kryer edhe përpara këtë analizë, në qoftë se ne do t'i referohemi anketës së të ardhurave dhe anketës së shpenzimeve, përsëri kjo shifër, në këtë shifër konkludojmë, në këtë shifër arrim, por duke qenë se Instituti i Statistikave nuk e ka publikuar akoma dhe pritet që të publikohet në dhjetor anketën e të ardhurave, ne jemi referuar Bankës Botërore. Megjithatë, Angelo, çfarë ndryshimi do të kishte? Do të kishte thjesht edhe të ardhurat nga remitancat dhe bërimet të tjera nga qirat, pra jo vetëm paga. Jo vetëm paga, po. Megjithatë, unë dua të theksoj që ky 30% në këtë publikim të bankës, ky publikim ka qenë para krizës së çmimeve. Ndoshta tani kjo është zvogëluar, pra mund të kursej më pak. Megjithatë, le të mbetem me gjithmonë skenarit pozitiv. Këtu deri tani folëm për të ardhurat që mund të dhe kushtimet që mund të kishte një individ. Po flasim për një çift, pra sa vite i duan një çifti për blerë një apartament, kështu që nëse ne e shumëzojmë me dy këtë, dalim në 415.051 lek, ose e konvertuar në euro me kursin e sotëm, themi që janë 3.938 euro kursime vjetore në çift. Dhe themi 4.000 euro, sikur të bjerë edhe pak euro, ja që të kemi mundësi që të arrisim. Sa e kemi llogaritur koston e shtëpisë ideale për këtë çiftin? Atëherë,
Duke marrë në konsiderat çmimet e referencës në zonat katastrale të Tiranës, kemi arritur të dalë në përfundimin që mesatarisht 1 metër katror në Tiranë kushton 1200 euro. Kam marrë një banesë, një apartament 80 metra katror, sepse mendoj që për një çift të ri për 2 persona, mendon që edhe të zgjerohet në notarën. Mendoj që ishte mjaftueshme dhe nëse llogarizim kostot e apartamentit arrim në 96.000 euro. Pra, tani, kaq? Me 80 metra katror, po flasim për një apartament në pallat ekzistues, në një zonë mirë me 1200 euro, me që ta shfrenojmë imagjinatën, sepse në të kundër që fësë ndërtimi i ri dhe duhet që të fusim edhe si përfaqen e përbashkët. Me gjitha të, këtu po flasim mesatarisht dhe mendoj që në momentin që ne themi mesatarisht e përcaktojmë e vendosim këtë individ ose këtë çift e vendosim në zona të ndryshme, në zona të ndryshme të Tiranës. Pra, le të themi që kemi bërë një buxhet, gjithsesi në 96.000 euro, që mund të shkojë edhe 100.000 euro me pak mundim. Sa do t'i duhet për ta blerë këtë apartament? Atëherë, për ta blerë këtë apartament, Angelo, këtij çifti i duan 24.3 vite. Nëse këtë vlerë të kostos të apartamentit në Tiranë, ne bëjmë një veprim të thjeshtë matematikor me kursimet pra 3.938 euro, dalim në konkluzionin se i duan 24.3 vite kursime. Pra kursime të rregullta. Dua patjetër të përmend që edhe një herë që ky është skenari më optimist. Është një skenar optimist, është një skenar që kur ky çifti vazhdoi të jetë bashkë për 24.3 vite pa bler një shtëpi, pa jetuar me qira sepse do t'i duhet që të kursejë dhe nuk mund të shpenzojë për mos bler një apartament. Dhe do me idenë dhe shpresën që kjo kosto e apartamentit të mos ndryshojë. Sigurisht se vitin edhe të ardhurat, kështu që le të themi baraspeshohen disi. Unë nuk isha marrë konsiderat që mund të mos jenë bashkë për gjatë 24.3 viteve, por në qofë se do ndaheshin, atëherë se cilit për i tyre që do të vazhdojnë të këtë synim, do i duheshin rreth 28 vite, 28.6 vite, Angelo, për të kursime, për të blerë, për të arritur në synimin e tij për të patur një apartament 80 metra katror në çdo zonë të Tiranës. Por për të qenë, sepse një llogaritë ngjashme gati me 30% nivel kursimesh, e bëjnë edhe bankat në momentin që ti aplikon për një kredi. Kështu që mund themi që kjo është edhe deri diku kozjet e mesatare e kredive hipotekore që blejnë. Këtu kemi shqiptar. Pastaj këtu dalim në një temë tjetër, dy kampe debati, të marrim kredi për të blerë një shtëpi apo të kursejmë për të blerë një shtëpi. Qofse do ishin të shtëpia prindërve patjetër që mund të kursenin për të blerë një shtëpi, por nëse kanë dalë nuk kanë ku të jetojnë tjetër, patjetër që edhe kredia është një zgjidhje. Megjithatë, me çmimet së fundmi, shumë persona kanë ato dyshime të marrim kredi apo mos marrim kredi për të patur, për të poseduar një pronë në fund të ditës. Apo nuk jetojmë edhe në kohë kur interesat rriten jo më larg se sa pak orë më parë edhe Banka e Shqipërisë deklaroi një tjetër rritje të nominës bazë të interesit, kështu që me shumë gjasa nëse do ta merreshin me kredi, do t'i shkonte kësti më shumë besoj se sa ky kursimi 207.000 lekë në vit. Megjithatë, Angelo, unë nuk dua, patjetër nuk dua ta devijoj këtë bisedë, po me çmime dhe me të gjithë ndryshimet që po ndodhin në Shqipëri, duket sikur qytetarët shqiptar po privohen nga e drejta për të patur një pronë. Ndërkohë që nga ana tjetër, sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, ka edhe persona që kanë dy prona dhe shumica e tyre rrinë bosh. Dhe nuk duhet i futen pastaj sa humbasin këto familje e tjerë nga këto prona bosh. Gjergjina, të falenderoj shumë për këtë intervist, për pranin të ndesot në Insider. Falenderit, Angelo.